Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike njoftoi se janë konfirmuar 4 raste të personave të infektuar me virusin ethet e Nilit Perëndimor në Kosovë. Një rast është konfirmuar të një banori fush Kosovës, raste tjetër të një qytetar në fshatin Bardhi Madh të kësaj komune, një në Prizren dhe i katërti në fshatin rrufë të vjetër të Lipjanit. Një 30 vjeçari ishte në rrezik serioz për shëndetin, pasi aksidentalisht ka gëlltitur një gjilpër e cila më pas i ka depërtuar në rrugët e Frymarrjes. Shërbimi Spitalor Klinik Universitari Kosovës njoftoi se përmes aparaturës në klinikën e pulmologjisë, pacientës i është të larguar gjilpëra që i ja kishte vështirësuar frymarrjen. Komuna e Prishtinës ka njoftuar qytetarët se Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës ka paralajmëruar se sot do të ketë rreshje shiu me intensitet të lartë, erëra të forta e shkarkime rrufesh. Komuna u bën thirrje qytetarëve të kenë kujdes të shtuar, duke i pasur parasysh këto kushte meteorologjike. Në rast nevoje, qytetarët mund të telefonojnë në qendrën operative emergjente të kryeqytetit në numrat që mund t'i shihni poshtë në ekran. Kryesia Kuvendit është mbledhur për të shqyrtuar 30 pikat e rendit të ditës, ndër të cilat me rëndësi konsiderohet votimi në lexim të dytë i projekt ligjit për shëndetin riprodhues dhe fertilizim të asistuar mjekësor. Në këtë mbledhje pritet të diskutohet edhe për themelimin e komisionit hetimor parlamentar mbi përgjegjësit ekzekutive të Ministrisë së Drejtësisë në raport me zjarret e dyshimta në Institutin e Mjekësisë Ligjore e zhdukjen e mostrave në rastin e Astrid Deharit. Ndërka që gjatë sesionit pranveror të këti viti, Kuvendi miratoi 36 projekt ligje. Kryeministri Albin Kurti priti në takim Lulzim Hetemin, kryetari i komunës së Leposaviçit, bashkë me nën kryetaren Marina Bogojevic dhe zyrtar të tjerë komunal. Kryeministria njoftoi se u diskutua mbi qeverisjen komunale në 15 muajt e fundit, sfidat dhe investimet. Kurti i falenderoi ata për punën, angazhimin dhe bashkëpunimin me ministrinë dhe zyren e tij në realizimin e projekteve. Ditë më parë, takim të ngjashëm, kryeministri pati edhe me drejtuesit e komunës së Mitrovicës së Veriut. Zëvendës ministre e punëve të jashtme dhe diasporës Liza Gashi gjatë vizitës zyrtare në Kolumbi njoftoi se është pritur nga homologu Jorge Enrique Rojas. Përveç temave të tjera, si mbështetja Kolumbis për antarësimin e organizatat ndërkombëtare, një nga pikat kryesore të diskutimit, ajo deklaroi se ishte edhe hapja ambasadës së Kosovës në kryeqytetin Bogota. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lëmir Abdigjiku, deklaroi se Kosova ka ngjecur në ndrejtimin e kryeministrit Albin Kurti. Sipas tij, hapat ekonomik në 4 vitet e fundit për Kosovën janë hapa të mëdhenj prapa. Abdigjiku tha se nuk ka investime e projekte të mëdha. Ndërkohë, deklaroi se bizneset janë shtypur e varësia në import po thellohet. E kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, duke akuzuar kryeministrin Albin Kurti për largimin e Kosovës nga aleatat ndërkombëtar, shprehu shqetësimin për politikën e jashtme të vendit. Ai deklaroi se politika e Kurtit në Washington po konsiderohet gjithnjë më shumë gati si armiqësore. Kurse për BE-n, tha se po instalon një politikë ku Kosova është e përjashtuar nga çdo proces integrues. Me këtë rast, Vjosa Osmanin, ai e cilësoi si presidente Koti. Sot në Prishtinë filloi java albanologjisë, në të cilën edhe si vjet priten prurje të reja shkencore nga fusha gjuhës, letërsisë, historisë dhe etnologjisë. Në këtë edicion, i 15 me radhë me punimet e tyre në 5 sesione do të paraqiten 92 studiues. Në hapjen e saj mori pjesë edhe kryeministri Albin Kurti. Ai tha se albanologjia ka lindur si një dije aktive e luftarake e lidhur ngushtë me dijen kombëtare që luftoi për të drejtat e shqiptarëve në Ballkan. Ne jemi dëshmitarë së Akademisë dhe Institutit Shkencore në Jugosllavi për punuan tezat e gjenocidit kundër shqiptarëve.
Prandaj, katedrave të gjuhës, etnologjisë dhe historisë shqiptare në Tiranë dhe Prishtinë, ju desh që me gjuhën e shkencës të argumentonin se shqiptarët nuk ishin të vonshëm në Ballkan, se populli shqiptar kishte historinë e tij krahas popujve të tjerë të Ballkanit dhe se kultura shqiptare ishte pa që veçantë sa dhe kulturat e popujve të tjerë në Ballkan e në kontinentin tonë evropian. Gjithsesi ne jemi krenar që plejada e albanologëve shqiptar, duke filluar me Kristoforidhin e deri me Selman Rizën, Eçrem Çabejnë, Idriza Jetin, Stavros Skëndin, Anton Berishën, Alex Budën, Anton Qetën, Shaban Demirajn e të tjerë, nuk ka pasur një qasje përçmuese apo denigruese ndaj kulturave dhe historive të popujve fqinjë të shqiptarëve. Ansambli Kombëtar i Vallëve Shota fitoi çmimin kryesor në Festivalin Ndërkombëtar të Folklorit në Zamora të Spanjës. Lajmin e bëri të ditur Ministri i Kulturës Hajrulla Çeku. Ministri deklaroi se ky është edhe një tjetër përfaqësim e lartësim i shtetit tonë në botë. Tajfuni Jagi ka lënë dhjetra të vdekur në Vietnam, si dhe ka goditur zhëndin infrastrukturë në zonën më industriale të vendit. Tajfuni Jagi, stuhia më e fuqishme e Azisë këtë vit, la dhjetra të vdekur në Vietnamin verior dhe dëme të konsiderueshme ndërsa u përplas drejt perëndimit, sipas vlerësimeve paraprake të qeverisë të hënën, kurse agjencia e motit paralajmëroi për më shumë përmbytje dhe rrëshqitje dhe jo. 35 persona kanë vdekur dhe 24 janë zhdukur kryesisht për shkak të rrëshqitjeve të dhëut dhe përmbytjeve të shkaktuara nga tajfuni, njofton Agjencia e Menaxhimit të Fatkeqësive të Vietnamit. Tajfuni arriti në tokë të shtunën në bregun verilindor të Vietnamit, që është një zonë industriale, ndërsa u reduktuar në një depresion tropikal, sipas vlerësimeve nga Agjencia Meteorologjike. A i ndërpreju energjinë për miliona familje dhe kompani, përmbyti autostradat, ndërpreju rjetet e telekomunikacionit, rëzoj një urë dhe mira PEM, dërsa ndaloj aktivitetin ekonomik në shumë qendra industriale. Menagerët dhe punëtorët në parqet industriale dhe fabrikat në Haiphong, një qytet bregdetar për i 2 milion banorësh, thanë të hënën se nuk kishin energji elektrike dhe po përpiqeshin të shpëtonin pajisjet nga shiu në impjante. Të nëruar shikues, ishte kjo të ratë që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve, bashkë takohemi në edicionin e orës 13:00. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim.